Lideri serbëve të Bosnjës Milorad Dodik ka thënë të shtunën se do të kërkojnë nga Rusia një farë lloj mbështetje për sigurinë, pasi zhvilloi siç tregoi 4 takime me presidentin e Rusisë Vladimir Putin në Rusi gjatë 2 ditëve të fundit në Moskë. Dodik tha se u sigurua nga Putini se do të mbeten në kontakt për të gjitha çështjet e marrëveshjeve të përbashkëta, dhe se për të gjitha që folën rreth aktiviteteve të përbashkëta, Putin tha do ta bëjmë. Ajo që duam të ofrojmë dhe kërkojmë nga Rusia në periudhën e ardhshme është një sër çështje që mund ta përshkruan si një lloj mbështetje sigurie, për të mos përmendur garancinë nga Rusia për pozicionin ton politik dhe territorial, dhe këtë nxjerrim kryesisht nga fakti se Rusia është garantuese marrëveshjes së Daytonit, tha Dodik në Moskë për mediat nga etniteti serb i Bosnjës, Republika Srpska. Në një intervistë me radio televizionin e Republikës Srpska, agjencitë SRNA dhe televizionin alternativ, ai theksoi se Rusia padyshim që do të mbetet në qëndrimin e asaj marrëveshje, por jo të tjerët, siç është Franca, e cila po bën gjithçka për të degraduar atë.